Juria zyrtare në përbërjet Bridget Stauber, Gjelimir Guardiola dhe Stefan Shashkov shpërndao qmime në festivalin e filmit Asterfest i cili këtë vit shënoj jubileune ti. Qmimin Aco Aleksov për autor më të mirë e fitoj filmi Koh e bukur për të vdekur nga Senat Abduli, Duam të shprehim mirë njuhje për poezin e fotografisë bardezi dhe presionin e kohës që e ndjenim në gjithdo moment dhe në ambantit të fokusuar në rolin kryesor gjithë gjithë kohës. Por për ne, ky film nuk është vetëm një film për vetvrasjen, vrasjen, pasi varjen e shohim një vetëm si vdekja e trupit, por edhe të egos të cilën protagonisti e sakrifikon që të kthejë të gruaja dhe fëmijet. Gjera që në shikim të parë, duken të vogla, kanë vlerë dhe javlen të i duash. 10 minuta, 10 sekonda, 10 hapa. Regjisori Senat Abdulli në fjallin e ti, tha se edhe pse nga viti 2008 nuk jam gjitur në skenën e teatrit, mungesën e shprejhje time artistike u mundova të gjenë film. është të pikrisht filmi i mënyra ku unë gjeta prejhje për të shprehur klithjet e mia për realitetin e dhimshëm të kohës kur më duhet të veproj. Me ke qardje më duhet të themë, njerëjun mund të vrasish në shumë mënyra, nërsa artistit ndaloja fushveprimin dhe aje është i vdekur por kjo nuk më ndodhi mua pasi gjeta alternativën time. Bota e filmit naturisht që më ka bërqyër, por gjithmonë kam qenë skeptik në mundësit e gjetjes e finansave, pasi filmi ka kosto më të madhe, por i në të gjitha ta artist që mendojnë se gjitha dyrti kanë të mbyllura nga artistët politikan, mos ndalen pasi që mund të gjenë së paku një dritare të hapur dhe fatin tuaj mos e mbështetni në ignorancë. Filmi kohe e bukur për të vdekur, edhepse ishte filmi i dy timi, por suksesi nuk mungoj. Pas shfaqjes në festival festivalin e filmit si Paris në Francë në Asterfest International Film Festival u dekurua me një të Ky film do të vazhdoj të shfaqet edhe në shumë festivalet tjera prestigjose.